Chiara Tito gjithmonë ka treguar se sa e lidhur është me gjyshen e saj, të cilin ajo e quan Nëna Leda, tashmë një personazh shumë i dashur për të gjithë fansat e Kiarës. Madje pas lidhjes të saj dhe Luizit, të gjithë ishin sy e vesh për të ditur mendimin e gjyshes të Kiarës, e cila duke se është paq e lumtur sa mbesa e saj, dhe me zipre të takoj dhëndrin. E teksa Kiara numëron ditët për të takuar Luizin, nuk le pas dore edhe Nëna Letën, dhe këtë mbrëmje ajo ja ka dedikuar nënës të saj. Të shfaqura të dyja të lumtura, Kiara ka ndarë me ndjekësit e saj momentet e ëmbla me gjyshen.